ulja e ndjeshme e temperaturave dhe ftoja e motit. Ndërmjet shumë problemeve të tjera, bëhen shkak edhe për një shqetësim tjetër shëndetësor, si kurse janë sëmundjet e zemrës. Mjeku kardiolog Sevajdin Memedi thotë se ditët e ftohta të dimrit shoqërohen edhe me një vdekshmëri më të lartë në radhët e njerëzve, të cilët kanë probleme shëndetësore të lidhura me zemrën. Sipas tij, për çdo gradë Celsius të ulur, njerëzit që vuajnë me sëmundjet e zemrës ekspozohen më shumë ndaj rrezikut të infarktit të miokardit. Sipas mjekut kardiolog, më të rrezikuarit janë të moshuarit, për vetë kushtet e tyre shëndetësore dhe imunitetin në rënje, por edhe pse kjo moshë tretë ka edhe më shumë gjasë të ketë vuajtur të paktën një herë, për të mos thënë në mënyrë kronike të vazhdueshme një sëmundje të lidhur me shëndetin e zemrës apo sëmundje të tjera koronare. Po kështu, të rrezikuar janë edhe ata të cilët vuajnë nga sëmundje të vjetra, kronike, konsumatorët e pijave alkoolike dhe ata të duhanit. Muajt e dimrit, sidomos muaj nëndor, dhjetor, po edhe janari, janë muaj ku frekvenca e pacientëve me sëmundje kardiovaskulare, sidomos sëmundje iskemike të zemrës, frekvenca e pacientëve shtohet. Shtohen, vin ato pacientë të cilët kanë pas intervenime në zemër, kanë terapi të dhën nga mjeku i tyre ama apo kardiologu, po ka edhe pacientë të tjerë të cilët për shkak të temperaturave ekstrem të ftohta vinë me ankesa të shtëngimit në zemër. Kemi edhe frekvencë të shtuar të pacientëve të cilët kanë probleme edhe kanë sëmundje kronike të sistemit respirator, sidomos të rrugëve të sipërme respiratore për dhe rrugëve të poshme, do më thonë me bronkite, me bronkopneumonie e tjera. Pastaj, edhe pacientët të cilët kanë probleme me sistemin lokomotor, sidomos pacientët kronik. Do më thonë, mjekësia interne është shumë e gjanë, kështu që ka pacientët gjitha subdisciplinave të mjekësisë interne dhe të mjekësisë në përgjësi. Për para, thuhështë se çdo pacient i cili është mbi moshën 35 vjeçare është kandidat potencial për sëmundje iskemike të zemrës apo për infarkt të zemrës. Mirë po tash ajo është moshë është shtirë nga më të rritë, po para së gjithash janë pacientët mbi 50 vjet, deri më 64 apo mosha e tretë mbi 65-70 vjet. Kështu që ato janë pacientët të cilët më së shpeshti vinë me ankesa të dhimbjes në gjoks dhe shenjat të tjera të smundjeve kardiovaskulare. Temperaturat e ulta të javëve të fundit kanë shtuar ndjeshëm edhe numrin e pacientëve me sëmundje të zemrës dhe sëmundje tjera që janë drejtuar spitalit të Gostivarit për të kërkuar ndihmë mjekësore. Madje, ka pasur ditë kur numri i pacientëve ka shkuar deri në 50. Numri i përgjithshëm në repart mund të jetë 15-20, mund t'i kalon edhe 25 për 24 orë, për shkak se kemi edhe kujdestari të natës, mirë po, ka edhe pacient mbi 24 si pas termineve, si pas paraqitjeve elektronike të pacientve, mund t'ket minimum 24 edhe në ambulant. Pas të kemi edhe ambulantën e diabetologjisë e cila funksionon, ajo është diçka tjetër, kështu që frekvenca mund të jetë në përgjësi mbi 50 pacient në ditë, prej të cileve përsëri e theksoj se më shumë janë të sëmundjeve kardiovaskulare. Si pas profesor Memedit, në këto ditë të ftohta, është rëndësishme që të poslini pas dore konsultat me mjekun kardiolog për çdo problem që mund të keni, sa do i vogël të jetë. Ndiqni me kujdes e përpikëpëri këshillat e tij. Nëse jeni të detyruar të dilni jashtë shtëpisë gjatë ditëve me temperatura të ulta, sigurohuni që të keni marrë masat e duhura, pra të jeni veshur në mënyrën e duhur për të ruajtur nxehtësinë e trupit. Konsultohuni paraprakisht me mjekun tuaj kardiolog, i cili t'ju rekomandoj sasitë e duhura të vlerave ushqimore, të cilat do t'ju ndihmojnë të kaloni një dimër me energjinë e duhur dhe pa e tepruar me yndyrna të dëmshme. Mos ekspozohen në të ftohtë për shkak se temperaturat kanë qenë ekstrem të ulëta, pastaj duhet përsëri regjimin higjienodietetik ta mbajnë. Faktikisht, anëse është ftohtë, përsëri të veshin veshmbathje që është adekuate për këtë stin të dimrit, të jetë veshja pak më e mirë, dhe më thonë që i përshtatet kohës, dhe përsëri të lëvizin. Çdo ditë nga një gjysore, eventualisht një 3 herë në javë nga një orë, pastaj është shumë e rëndësishme të kenë kujdes edhe në lidhje me ushqimin, ushqimi të jetë më i lehtë, si pas mundësisë të jetë ushqim mediteran, më i lehtë dhe më shumë, më shpesh, dhe më thonë të jenë 3-4 ushqime në ditë. Dhe sidomos të konsumojnë lëndje të nxehta, po edhe lëndje në përgjithësi, po edhe ujë, dhe kështu që edhe terapia e rekomanduar nga mjeku të jetë standarde.
Vdekjet e papritura të zemrës shumë shpesh ndodhin gjatë dimrit. Aktiviteti i rënduar, sidomos te personat që nuk merren vazhdimisht me aktivitet fizik, mund të jetë nxitës i problemeve të zemrës që mund të përfundojnë në mënyrë fatale. Prandaj, personat me sëmundje të zemrës dhe ata që kanë rrezik të shtuar për sëmundje kardiovaskulare në ditët e ftohta duhet të bëjnë kujdes.